pëlqen grinda e deputetëve të rinj të opozitës edhe e deputetit parafolës. E shpresoj që kjo të jetë modeli i ri një opozite funksionale, po të kujtoj që në 18 muaj të deputetëve të vjetër të opozitës nuk patëm mundësi të ndiqnim qoftë dhe interpelancë të vetme nga deputetët sigurisht. E drejta e interpelancës është legjitime, do ju sugjeroja ta bënit me 7 deputet për qenë interpelancë urgjente dhe sigurisht jeni të bindur që ministri Leshi do t'ju përgjigjet, por më lejoni t'ju them në emër të mazhorancës që dua ta falenderoj policinë e shtetit, ta përgëzoj policinë e shtetit për reagimin për herë të parë pas kaq shumë vitesh të ngjarjeve të ngjashme, jo vetëm në kohë, por të vënë në një sulm me armë të rënda, granata apo armë automatike, policia e shtetit ka arritur të azgjësoj një prej kriminelve, të ketë plagosur njërin syresh dhe t'jeni të bindur që deri javë në ardhshme kur të keni interpelancën, rezultatet e punës policisë shtetit do t'jenë tila që të paktën të merrni mundimin, si kurse nuk e morën kur mundimin kolegët tuaj pararendës në karriget që mbani, të falenderoni për herë të parë punën e policisë shtetit. E sot, ku vendi i Shqipërisë është pikërisht në ditën dhe në kohën për të nxitur policinë e shtetit që të godas me forcë çdo akt të tillë kriminal, sikurse ka reaguar jo më larg se 2 ditë më parë.